E kockave. Dhe shpesher tek smundja osteoporoza, ndonjëherë pacientat kanë ndimje të të gjithë trupit dhe nuk kanë, domethënë, një vend të caktuar ku thonë kjo pjesë, por pothuajse gjithë trupi edhe dhëm. Dhe mund të jetë edhe shkak i osteoporozës. Osteoporoza, domethënë, fillon mundet me fillu në kohën e menopauzës. A do të thotë kjo që secila grua që e vren që vetë sepse menopauza nuk ka për krejt një mosh caktume. A duhet me bo konsulte reumatologu me pa që shë kemi gjendjen që mës me e leju vetën me ardhërit e osteoporoza? Shumë me rëndësi parandalimin. Ne gjithmonë do më dhe mundohemi edhe përmes emisioneve televizive, përmes informatave të ndryshme në rrjetet sociale, t'ju japim këshilla si të parandalohen së mundjet. Në këtë rast, osteoporoza mund të parandalohet nëse me kohë edhe paraqitemi tek mjeku. Po, osteoporoza nuk do të thotë që është sëmundje vetëm e grave në menopauz, nuk do të thotë që është vetëm e grave, mund të paraqitet edhe tek meshkujt në një mosh pak më të shtyr, por mund të jetë edhe një sëmundje e cila paraqitet edhe tek sëmundjet bashkëshoqëruese, në këtë rast sëmundjet tjera, si që është diabeti, sëmundjet e gjendrës tiroide, pasaj tek pacientët të cilët marrin terapi si që janë kortikosteroidet për sëmundjet të caktuar, edhe shumë sëmundje tjera, po edhe faktori gjenetik luan rol shumë të rëndësishëm. Detektimi i hershëm i kësaj sëmundje është shumë i rëndësishëm, për arsye se shpeshherë neve na vijnë pacientët me këto dhimbjet ndoshta në të gjithë trupin që mund të jenë edhe pasojë një frakture, fraktura apo thyerje e kockës, kështu që është vonë atëherë. Ndërsa, e keqja e kësaj sëmundje është se quhet silent disease, sëmundje heshtake. Shpeshherë thehet kocka, mandje e kuptojmë që kemi edhe si sëmundjen osteoporozës. Kështu që paraqitja tek mjeku e të gjitha grave, ndoshta në menopauzë, është shumë e rëndësishme. Duke kërkuar nga mjeku analizat përkohëse, të shohim statusin e kalciumit, vitaminës D, analizave tjera të cilat lidhen me këto probleme. Dhe me kohë të fillohet edhe trajtimi i kësaj sëmundje. Mos të trajtojmë, po ta parandalojmë më mirë. Doktoresh, a ka diçka që ne, unë kryesisht fokusohem te gratë, të e pas për asysh që emisioni i dedikohet grave, edhe kontributit të grave që ato i japin në shoqëri, e që fatë mirësisht kemi gra si jo, edhe gjitha mësafire tjera që i kompo që kontribuin fuqat e ndryshme, shqenë këtë rast jam feministe në kuptimin pozitiv të fjales. Qka mundemi na me bo për me irujt kocka tona? E përmende kalciumin, i përmende vitaminën D, vitaminën C, a? C, a, do më dhurë është e mirë për imunitet, por qka mundemi na me bo diçka që e kemi në shpe, që e kemi shumë të mundshme për me irujt e shnat tona, më smi unë zirë punë reumatologëve? Ne, shumë pytje me vend. Ne gjithë se si kemi që ditë ndështa pacientët cilët janë të moshave të shtyra, të moshave të mesme, por edhe të reja. Kur takojmë pacient ndështa një moshe mbi 70 vjetë, mbi 80 vjetë, kemi ndështa disa kocka që janë relativisht në një gjendje të mirë. Pse? Gratë në të kaluaran kanë qenë më të kujdeshme, duke pas parasysh prej fillimit të ushqyshmërisë, prej ushqimit më të shëndetshëm, i kanë kultivuar të gjitha vetë, si kafshët, pasta i kanë prodhuar gjitha vetë, kanë bërë djathin, kosin, krej këto që janë shumë të rëndësishme, dhe me një mënyrë kanë ditë që kanë ngrënë në atë kohë, dhe kanë ngrënë ushqim të shëndetshëm. Pastaj, nuk kanë konsumuar, dhe më thonë, ushqime komerciale në këtë rast si fast food, që janë shumë që edhe ku ata imponon në herë, edhe nuk kanë vlera ushqyse. Kështu që konsumi i ushqimit të shëndetshëm në të kaluarën ka luajtur shumë rol. Në këtë rast, gjithmonë i jepet rëndësi bylmetit, produkteve të qumshtit që kanë shumë rëndësi në kockat të shëndetshme. Pastaj, ushqimeve të cilat kanë vitamin D. Në ushqimeve të cilat kanë vitamin D, janë edhe peshku, është pastaj djathi, ka ushqime tjera si që janë salata, gjelbër, gjitha këto kanë vitaminat të cilat...